Unë shoh në fytyrë, po ti e di që ai atë peshën dhe barrën e ka. Se kam parë me këtë sy, është çështje këndvështrimi. Është çështje këndvështrimi. Është ajo gjëja që them gjithmonë. Unë e di, unë e shoh. Është ajo gjëja që them që ça është normale për Meri Mangën, është kaotike për Mizën. Është çështje këndvështrimi zemër. Për mua është krenari që vllai vet arriti aq lart. Absolutisht. Unë se shoh në atë këndvështrim që ka barr aty, edhe që ai e ka barr, edhe që në sytë e publikut diskutohet që shikon se vajti Donaldi do ta përfundoj Romeo atë që nisi Donaldi. Kjo është një gjë që është thënë 700 herë jashtë. Po ishte një nice question, ha. Ishte një pyetje e bukur, ha. Ishte një pyetje e bukur. Sidoqoftë jetë, ishte një pyetje e bukur. Flasim në gjuhën e moderimit, gazetarisë dhe profesionit që un kam. O ti lëre profesionin jashtë se ti këtu ke arë si Roza. Po më që kam arë si Roza, por ja aty në divan dhe po flyt gjithë ditët. Siç kam një vit në stresin e presionin e gjërave të mia personale që ka ndodhë, që thjesht kam flejt e kam kalu dhimbjen të flejt gjumë. Po vi, po vazhdoj ritmin, po flejt gjumë në divan, me që unë profesionin do e lej jashtë. Po flejt gjumë, më shpyt, vjep një dhe dy shtiza, edhe të thurë që rapeleshi. Më kupton se... Unë ty të kuptoj. Është çështje këndvështrimi. E qartë. Është çështje këndvështrimi. Për mua është krenari që vllai ti ka kap finalen. Për ty, pra atë është këndvështrim tjetër që mund të jetë kjo që thotë. Është ngacmim, ngacmim. Edhe unë e di që ti në gjuhën time ngacmim. Roza, ti je shumë e zgjuar. Unë do të më vjen natë se pranon që e ke bërë me qëllim. Unë të fitoj më shumë respekt për ty që thua po, më vajta e ngacmova, siç ka mirë për të provokuar. Nuk dua t'ja di që ka shtim, që normalisht e pyeta. Prandaj dhe e bëra si pyetje se doja me ngacmim. Do ishte më mirë qofse e pranonte, do thoshte që bajta e bëra për ngacmim, të paktën unë kështu e shoh. Edhe respektoj, edhe bëj. Tash kjo më jep një gjë që s'kam atë vetë këtë më kështu. Jo. Kështu, kjo thot kështu, kështu me kështu nuk e nisë. Okej, kështu nuk e nisë. Po nevojë të të prekësh. Ky djali ka thënë që Amanda ju tani unë po të them. Dhe duke që nga gjua e trupit, domethënë. Ora, unë po të them. Ha. Dyre gjuna të po të them. Edhe një. Mos hajde, mos hajde. Dominoa nuk nuan dot. Kaç. Për çfarë? Unë dua pa më shkon edhe pa më. Ja ku e ke Alfion, ta bëra kështu. Ta bëre sikshu, sikshu është nisur. Ti kufidens pa bësh ti mua. Të shumë doli mirë. Një sekond, një sekond. Po unë jam shumë vajzë. Po nuk. Mund të më sjell më të çmimi mirë se çfarë. Ore çfarë po thua, valla unë nuk e kuptoj. Po them shenjën, s'ke kufidens ma bësh mua. Tash nga sot e tu, s'ke kufidens ma bësh kështu. Kush më mori aty jashtë, më tha, unë kam simpati për ty, kam rrëfyer në. Unë kam simpati për ty. Po, po. Unë thash kam thën emër vajzë dhe të erdhë të toshë aty, që atë kështë pasë. Kam thënë kam simpati për ty. Kam thënë një emër, thashë Sarën, ta njofë, ta bekaqë. Po simpati nuk ka. Tani më thua, s'kemi konfidenca, ndërkohë para 2 ditësh më mora aty jashtë, dojë më betar, për qatë të thonë? Po ti, sepse ti më the ishte ajo para 3 ditësh, dhe më ti the që më bas 5 ditësh. O, Romeo, Romeo, Romeo. Pritë të shtu në të. Bo, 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 dhe Alfio tha me mua ke, jo, sa që ka me mua, shti dhe këtë ma bësh mua. Shti dhe këtë ma bësh mua të gjithë. Si më një? Unë të përshën, ti e ti që unë atë jam bëjtë do banorë? Unë atë jam bëra klotit parë se ka bëjtë aty. Qa po përpichës të më bësh?